Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, duke marrë shkas nga videoja që kemi hedhur më parë në lidhje me mjaltin, më thënë pjesën e procesit të kristalizuar, sot dua të jap një shembul konkret që kam unë personalisht gjatë sezonit të dimrit në lidhje me procesin e kristalizimit. Si që shohim, do më thënë, këj kavanos është duke kaluar procesin e kristalizimit. Ta shikoni. I kemi treguar edhe në video e tjera. Dhe kemi folur gjatë për procesin e kristalizimit, që do të thotë ky lloj mjalti është duke e kaluar momentalisht. Ndërsa po të marrim të lloj mjalti, domethënë është i njëjti mjalt me kavanozin poshtë, por thjesht ky lloj mjalti e ka kaluar procesin e kristalizimit, ndërsa ky është në proces kristalizimi. Do thoni ju ose shumica për jush kanë në pikpyetje faktin që a ngrin ose më sakt fjala e dur është kristalizim. A kristalizohet mjalti apo jo? Atëherë, unë përgjigjen do e jap me shembull konkret që do të thotë. Si që shihni, unë kam marrë dy kornizat, e i kam pre për konsum vetjak. Ky është mjalt të mareje, ndërsa ky është mjalt të lulesh. Dhe gjatë pjesës prerjes, ka rulluar dhe mjalt poshtë në tepsi. Dhe ajo që unë duat t'ju jap shembull juve është që mund të shikoni që mjalti që ka rrjedhur nga kornizat është në fund. Edhe mund të shikoni që mjalti ka ngrirë ose më sakt ka kaluar procesin e kristalizimit. Që t'ju heqim gjitha pikpyetjeve kolegëve tanë dhe konsumatorëve. Pra, dhe më thënë, një pjesë e mjaltit është gati po thuaj se 100% e kristalizuar, dërsa pjesa tjetër është gati 90% ose 85%, si që mund të shikojmë. Dhe më thënë, ja mostra. Dhe, po të shohim me vëmëndje, mund të shohim kornizën, ja ku e shembulli, pjesa ku unë kam pre, si që mund të shikoni, ka ngrirë. Dhe më thënë, ka kaluar procesin kristalizimit. Si që mund të shohim këtu. Kjo është mjaltë. I kristalizuar. Nërsa, po të vëmë pak më këte dhe të shohim pjesën tjetër, të shohim që mjalti nuk e ka kaluar akoma procesin e kristalizimit. Dhe unë ju a kam sqaruar ju arsyen pse mjalti kalon procesin e kristalizimit. Sepse një ndër karakteristikat kryesore është dhe ena e ambalazhimit ose sasia që ambalazhohet. Në këtë rast për shembull, ena është prishur edhe pjesa e mjaltit ka dalë jashtë. Më thënë, temperatura është më ndryshe se sa tek pjesa e enës që ka kriju bleta. Dhe në qofse të ta prishim, një sekundë ju lutem, në qofse të ta prishim hojen ose kornizën, të ta shohim që mjalti nuk është proces kristalizimi tek hojet, por është në gjendje likuide, si që mund të shini. Dhe më thënë, tek pjesa këtu është i kristalizuar, tek pjesa këtu, si që mund të shini, është nuk e ka kaluar akoma procesin e kristalizimit. Pra miq, kjo është një prov, ose një shembul për t'ju vërtetuar që mjalti i mirë dhe bio
ngrin, ose më sakt, kristalizohet. Siç mund ta shihni, shumë qartë. Prandaj, ju lutem, kini kujdes kur konsumoni ose blini mjalt. Dhe më thënë, dhe mos u shqetësoni kur mjalti kalon proces kristalizimi, sepse është diçka normale që kalon mjalti gjatë sezonit të dimrit, përshka karakteristikave që ne i kemi folur në videot e tjera. Pra, faleminderit që më ndoqët dhe besoj që t'ju kem hequr gjitha aludimet në lidhje me procesin e kristalizimit dhe mjaltit bio.